Një zjarr i konsiderueshëm dogji të dielën sipërfaqe të shumta në fshatin Oshtim të Vlorës. Flakët cilat janë vënë në kontroll sipas emergjencave civile të prefekturës, Bashkisë së Vlorës dhe Ministrisë së Mbrojtjes, dyshohet se kishin piknisje nga varrezat e zonës, të cilat u dogjën. Tereni malor, era dhe temperaturat e larta e bën të vështirë vënien në kontroll të zjarrit dhe në vend ngjarje ishin edhe shërbimet e forcave zjarfikse, por kanë ardhur për ndihmë edhe forca nga Fieri, Berati dhe Himara. Gjithashtu në dispozicion edhe një helikopter i forcave të armatosura. Flakët ushtrin deri fare pranë disa banesave në zonë, duke rrezikuar seriozisht banorët dhe pronët e tyre, ndërsa janë përhapur edhe në ullishte. Favorizuar nga temperaturat e larta dhe erat e forta, zjarri përparoi në drejtim të fshatrave Kërkov dhe Bestrov. Policia largoi të gjithë qytetarët që jetojnë në banesat e rrezikuara nga flakët në ushtim. Po ashtu qytetarët kanë zhvendosur baktit nga stallat. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha që ndoqi nga afër situatën, tha se reagimi ishte në kohë dhe se dyshohet se zjarri erdhi pikërisht nga varrezat e fshatit. Në fakt zjarri ka filluar në ushtim, sipas indicave që kemi ne, ka marrë në varrezat e ushtimës, mund të jetë një gabim njerëzor, me një qiri ndezur ndoshta. Megjithatë është për të vërtetuar pastaj nga instancat përkatëse. Megjithatë ka qenë një zjarr masiv, edhe reagimi ka qenë në kohë reale, qoftë nga të gjitha strukturat shtetërore, përfshirë zjarfiksen, Ministrinë e Mbrojtjes, FNSH-ja, forcat e policisë së shtetit, gjithë kanë qenë teren, prefekti, patjetër këtu me ne të gjithë, dhe një pjesë e mirë pothuajse është vënë në menaxhim, sepse kemi evituar pjesën e banesave dhe njerëzve, pra që nuk ka pasur probleme me këtë aspekt. Megjithatë, ullishtia vazhdon të ketë problematika, pse shikoni ju kemi edhe një helikopter që po lufton nga ajri për ta normalizuar situatën. Pra jemi të gjithë këtu. Kemi dhe një indicje tjetër që ka dhe një zjarr në nart, kjo edhe për shkak të temperaturave të larta, megjithatë edhe atje kemi dërguar forcat e zjarfikses së Vlorës me qëllim që ta vendosim në situatën në kontroll. Është edhe zhuma helikopterit, hetim patjetër strukturat shtetërore duhet marrin edhe masat për gjetur edhe fajtorin, sado që unë e them që mund të jetë edhe një gabim njerëzor, por që megjithatë pse jo, nëse është e tillë të paktën të identifikojmë realisht ku ka gjeneruar problemi dhe si mund ta menaxhojmë pastaj në vazhdim. Autoritetet dyshojnë se zjarri ishte i qëllimshëm, ndërsa për shuarjen e flakëve masive në fshatin Oshtim, nga të cilat rrezikoheshin seriozisht edhe fshatrat Kërkov dhe Bestrov, u aktivizua edhe helikopteri ushtrisë. Gjithashtu, ushtria, por edhe Ministria e Mbrojtjes, thonë se ka patur orët e fundit operacione për shuarjen e zjarreve në të gjithë vendin, ku janë angazhuar 55 automjete zjarfikse, 196 forca operacionale, 2 automjete zjarfikse dhe 14 efektiv, si dhe një helikopter i forcave të armatosura.